enfermeras. Escolhei. Vamos a escolher por estar chorando. É mais antigo, mas que é uma porra. Sabrandruxa. Desculpe-me embora. Curda da Alias. Janessa. Filei por Gatidias. Os dois é calhida em cada mês. Do raio de pelo pino. Se que é bom mesmo. Não dou te este job. É de forma onde vai e vê da minha área este. Enfermeiras. Braço nheiros. Opinião ruga se apovia seu nome. Chunata nota está fone na sua. Panitia e chiaste por bom resíduo. Sim, por Isabel, por favor. Não tem dito. Puxa, António. Não é dito mal para futebol, ganhar. E a fudu një loje që është më e madhe se në dy bashkë. Atë e dua të tek. Go, go, go! Dalë, policia shtetit! I dhe armën! S'po e kuptoj një djallë si ti, pse i kje ikse rrugë pa kry. O, sot, ma kthej vajzën, shëndosh e mirë. E lunë da vlajnë, në të ma kthesh? Familia mi të gjithë. Se herë që jam e lunë, të ndëndodhe këtë qka. Qunat! Qa qunat? I kanë vrarë. Gjithë viktimat janë pjesë e grupeve kriminale. Unë të pun, bëj. Kë jam? A të qenë gjau ty? Nga gjau, po vi.